Numri të punësuarve në sektorin publik ka arritur në 129.374 persona që punojnë në gjisejt 1.354 institucione publike, nga të cilët 60% funksionojnë në nivel lokal dhe 20% në nivel qëndror. Tregoj Ministri për Shqyëri Informatike dhe Administrat, Azira Liu. Numëri më i lartë për katësisht 533 institucione i takojnë in sfirës arsimit, 125 institucione i takojnë in punës dhe politikës sociale, 121 janë të kulturës, 117 dritori, 113 të punëve komunale, 111 të shëndetsis, 81 janë të pushtetit lokal, 64 janë të gjytsarit, 14 të drejtsis, e tjerë, tha Azir Aliu, Minister për Shoqëri Informatike dhe Administrat. Në përputhje me këtë raport në pushtetin qindror janë të punësuar 4 14.531 persona zbulon Ministri Aliu duke shtuar si gjinja femërorë është e përfejcuar në të gjitha institucionet me përqindje të lartë. Si pas analizës e rezulton se përqindja më e lartë të të punësuarve në sektorin publik është në sferën e arsimit dhe ato me 34%. Pas ta e vion shëndesia me 18%, drejtorit me 13%, punë komunale 9%, punë dhe politikë sociale 7%, pushteti lokal 5%, transporti dhe kultura me me nga 3%, buqësia pëlltaria dhe gjytsori me nga 2% dhe veprimtarit të tjera me 4%, deklaroj Azira Liu, Minister për Shoqëri Informatike dhe Administrat. Krasuar me vitin e kaluar, numri të punësorve në sektorin publik është reduktuar për 2714 personat të punësuar, Ndërsa numri të punësorve në pushtetin qëndror është reduktuar për 771 persona, vetëm në për Ministri janë reduktuar 302 persona. Se i përket të për përfajtësimi të etnik më 31 djetor të viti 2022, gjendja ka qenë si vion nga 110.465 të punsuar, 78.833 persona janë Macedonas, 23.855 persona janë Shqiptar, 2.675 janë Turq, 1.651 janë Rom, 1.522 janë Serb, 813 janë të tjerë ose nuk janë deklaruar, 569 persona që gjësish që jenë përshnjak dhe 527 të jenë vle.